Jemi rikthyer në këtë pjesë të fundit të programit ton, ku ju e dini se vëmendjen shpeshherë marrin personazhe që janë në qendër të vëmendjes për atë që kontribut që ato kanë dhënë në fushat ku operojnë. Personazhet që do të kemi tani sigurisht që ka po themi shumë tematika për diskutuar në programin ton. Ne një tematikë të caktuar për sa i përket muzikës gjithmonë e zgjedhim ditën e premte, sot e kishim të dedikuar për sa i përket muzikës së viteve 80 dhe personazhi që do të dyti tani nuk është jo pak i lidhur me këtë muzikë. Në fakt, ne kemi ftuar si deputet, mirëmëngjes zoti Ralf Gjoni, por në të vërtetë ju keni lindur si personazh publik, le të themi, si kitarist. Mirëmëngjes dhe kënaqësi ju keni për herë të parë. Arjola, kënaqësi edhe për mua, keni një emision shumë simpatik. Faleminderit shumë. Edhe komplimente dhe shpresoj ta vazhdoni me këtë shpirt pozitiviteti në një vend me kaq negativitet. Kjo na ndodh që të na ndikoj hera herës për hir të vërtetës, unë me Arjonin kur lexojmë shtypin e ditës në mëngjes aty sikur mbushemi një çik. Bëhemi më serioz, po pastaj e kalojmë më një herë me një tjetër këngë si kjo që sapo dëgjuam. Për të rikthyer pak te muzika, se jam shumë kurioz. Si u bë kalimi midis muzikës dhe më pas politikës? Fakt, unë, me fjalë, kam luajtur... Nga flok të gjata dhe të luash rock, dhe të bëjnë kaputet. Unë kam luajtur kitarë që në moshën 9 vjeqë, sepse në atë kohë sistemi e kishte një të mirë që kishte shkolla të përgjithshme, po me profil muzika ose sporti, dhe unë kam qënë të këshkolla Gjizmi Deli, që kishte disa nga profesorët më të mirë të muzikës të asaj kohë. Dhe më vonë në vitet e adoleshencës... Po të imponua pjesa e muzikës nga familja, apo ishte një gjë që erdhi natyrshëm dhe përzbrënçme? Jo, unë duhet ta kem në familje, sepse një kuriozitet. Amanda Koçi, e cila është një këngëtare, emrin në skenës e ka Ava Max, është kushurira ime tretë. Gjagjaja Amandës, që jeton të këtu, unë me të kam qënë shumë afer, dhe shkoja shpesh 10, 11, 12 vjeç kam qënë atë kohë, dhe shkoja shpesh dhe mësoja kitare me të. Pra duhet tjetë diçka në familje, vlaj gjithashtu Gerti Gjoni është kitarist edhe këngtar që njifet në rjetet e muzikës në Shqipëri, kështu që besoj që duhet jetë në idel nga familja se s'ka mundësi. Muzika duhet jetë talenti i trashguar. Një gjysh ose një gjyshe që ka qenë një artë më vete në lidhje me muzikën? Unë kam pas gjyshin nga ana e mamas, e kam pas skulptor dhe piktor, po i binte që, po të ndiqa linjën e ti, bje që të bëjmë kryeministër një dhe. Por, jo, besoj që duhet ketë pas muzikë diku me fjalë, se kam disa kushurin që luajnë muzikë. Dhe kështu ju nisët të mereshit me muzikë, të mereshit me instrumenta, çfarë ndodhi më pas? Në vitet 90 ne kemi pasur një grupë që ishte jo pak i famshëm, në 93-94, bashkë me Kristi Popën, me Erion Zaloshnjen, që quaj Black Iceberg, dhe kemi bërë The Doors, Doorsat për herë të parë në Tiranë. Blit kovera. Po që shkëmëri interesant, Black Iceberg? Po, Iceberg u i zi, po ideja për të simbolizuar diçkat misterioze, ne në atë kohë digjonim shumë Doorsat, Pink Floyd, ishim në këtë psychedelic rock, pra në këtë idene e anës psikologjike se si lidhe me muzikën, edhe ndoshta edhe kjo reflektojnë e emrin e grupit. Dhe pasaj unë shkova në Angli në 94-ën, ku kam studuar në konservator për kompozicion. Pra, kam pasur një rukëtim... Pra, praktikisht, duhet a kthejnë një profesion jetë e pjesë. Po, unë jam marrë edhe me kompozicionet, disa nga pjesë të mija janë luajtur edhe nga kuartete harqesh në atë ko në Angli. Pastaj, erdi një moment që unë kisha shumë dëshirë të futesha politikës. Edhe kur isha në shkollë muzike, gjithmonë gjdo natë bëja në gjumë me The Economist. E kisha një pasion... Të intrigon të pjesa e... E kam pas pasion politikën dhe mbas një rukëtimi bashkë me bashkëshorten ti me Angli, Francë, Amerikë, rikëthejmi në Londër në 2004-ën, ku unë ndoqa një program master për mardhënje ndërkomtare në King's College, dhe kjo pastaj më profilizoi drejt mardhënjeve ndërkomtare. Lidhja tani mes muzikës dhe politikës, unë besojën, se jam munduar të analizoj këtë, besoj që të dyja janë artet performancës. Pra, edhe muzika, por edhe politika, lidhen me artin e të performuarit në publik, live. Dhe ndoshta, pra nda edhe performanca në parlament, ndoshta më kanë gjithë në mënyrë natyrshme, sëpse lidhet me atë mënyrën e performimit të artit skenik. Disa politika në fakt i bjen fyëllit në mënyrë të përsosur. Tani fatkesisht cilësia e politikës në Shqipëri, ose e politikë bërës është shumë e dobët, cilësia e parlamentit, jo vetëm aktual, po edhe të parlamentit shkuar, ka qënë jashtë zakonisht e dobet për nga përgatitja, do të thoja, akademike,
por edhe eksperienca profesionale e shumë deputetëve. Gjithashtu ka edhe mangësi në stafin teknik, për shumë deputetet në Shqipëri janë, pavarësisht se sulmohen dhe atakohen shumë nga opinioni publik, deputeti si institucion është një nga institucionet më të persekutuarat shtetit dhe më të lëna më njanë. Nga të gjitha anët, për shumë një deputet duhet kishte një staff research, disa këshiltar ligjor, që ta përgatisin punën. Nuk mund të pritet që një deputet të bëj një projekt ligji vetëm. Në gjitha vëndet e botës, deputetet kanë staff mbështetës, kanë shërbime mbështetëse. Ne nuk kemi, ne kemi një shërbim juridik në Kuvend për 140 deputet, gjë që nuk është e mjaftueshme për cilësinë e ligjë bërës. Të flas me ti apo me ju? Me ti, të lutem, të lutem. Me qënëse të performanca, unë po të bëj një pyetje nga cmuse, dhe ajo që ka pam dia, ma, nuk ishte në një performance e bukur. Opa, dollëm. Së unë s'kam pragjë. Dim që keni pas një konflikt, debat... Të pak të në kështu është diskutuar edhe në për portale... Unë po shof vetën ti me ati, unë nuk kuptova gjë fare se çfarë ndodhi. Pati një... Pink Floyd ka pas një këngë, momentary lapse of reason, një shkarje momentale e arsyes, dhe nuk... Me sinceritetin më të madhë, nuk e kuptova fare se çfarë ndodhi dhe se çfarë... U interpretua dhe u pasqyrua në... Nuk e kuptoj, sinqerisht. Me sinqeritetin më të madhë, nuk e kuptova fare agravimin e situatës dhe nuk besoj që ka pasur në një arsye për të bërë lajm ka që madhë. Ishte një moment, parlamentet kanë edhe momente nxehje, se në fundit jemi në momente shumë kyçe. Se këto nuk janë skena që duhet t'i ofrojmë nga parlamenti... Jam shumë dakord me ty dhe unë prandaj ruajta qetësinë dhe nuk u përfshiva... Nuk reagohë. Nuk ja vlen të reagosh, sepse unë jam i përqëndruar të reforma zgjedhore, të këndryshimet kushtetuese që janë të nevojshme për të hapur listat. A pati një përplasje me sjush, një diskutim me fjalë? Jo, kam përshtypjen që pati më tepër një keqkuptim për atë që unë thash. Dhe preferoj të përqëndruar më shumë të kthelbi i diskutimit, se se të sa të... Që është? Dijo, në çdo parlament të botës, ke momente agravimi dhe acarimi, është normale, edhe brenda grupeve të një partie, edhe në britanike acarime, pa fund. Që përfundojnë në dhunë fizike? Po të shkosh në parlamentin britanik, i famshmi, qindra vjeqar, të dy palët, pra majoranca nga njëra anë dhe opozita, janë përbalë njëri tjetin, si një kishë anglikane, se në atë model është ndërtuar. Dhe po të shkosh, unë kam punuar shpesh në parlament, se kam pas punuar për një kompani lobimi në atë ko, dhe ma donë të puna që t'isha në parlament britanik 3 ditë në javë, po të futesh brënda të kësala, një që është shumë e vogël. Jo, a që madhë sa duke televizor. Jo, midis dy stolave të dy palve, në tokë ke dy vizat të gjatat kuqe. Këto kanë qënë vizat që nuk lejoj që deputetit ta kalonte. Dhe nga viza në viz, ishte distanca mes dy shpatave. Se në kone hershme, deputetit shkonin me shpata në brez në parlament dhe kërciste shpata. Kështu që është normale që të ketë edhe acarime momentale. Biles, unë këte e shofë si një shenjë shëndetit të jetës parlamentare, se në fundit ne jemi duke debatuar diçka shumë të rëndësishme. Po flasim për shkundjen e themeleve të sistemit politik. Po flasim qëfar do votoni ju të dy nesër. Do votoni një list... Për ndryshime thelpsore të tartë me së një vëndi. Do votoni për një list të mbyllur, apo do votoni për emra deputetës. Dhe kjo, më fjalë kysh, kjo është një debat që në Amerikë ka ngrën jetë njerëzish në të kaluarën. Debati thelpsor për të drejtat themeltare të demokracisë. Kështu që mendoj që nga kjo anë është për të vlerësuar që opozita në parlament ka një angazhim kaq, le themi, emocional dhe kaq të fort, pa një diktat partie. Ne jemi deputet ndryshe në qofë se nuk e keni vënëre nga gjithë tjerët. Edhe ata që sulmohen me dasha keqësi nga rrjetet caktuarat sponsorizuara mediatike, si budalejnë, si idioter e tjera tjera, se kam parë loj epitetesh në disa portale, edhe ata kanë më shumë vlerë se disa prej atyre që lanë edhe braktisën karriket para një viti. Pse? Është hera parë në demokracinë shqiptare që ekziston një opozit në parlament me deputet të cilët nuk marin urdra nga një diktat partije. Është hera parë. Nuk ka pasur ndo njëherë. Sa vendimarja ma kanë këta deputet? Sa vendimarja ma kanë? Sa peshe kanë këta deputet? Po kanë sepse kemi votën. Ja, fati e soli që kauza jonë që ne ngritëm që pare një viti për ndryshimin e sistemit zgjedhor dhe për hapjen e listave, ja, ju e mbani mend, pare një viti nuk ka folur kush për listat. Nuk i njifte kush se çfarë ishin listat.
Ne arritëm që të bëjmë një kaos kombëtare, biles do të thotë edhe ndërkombëtare, se edhe faktori ndërkombëtar tani është angazhuar për hapjen e listave. Është unë mendoj që është fenomenale çfarë ka ndodhur. Për nga fitoria që ne kemi arritur në opinionin publik. Për ata që nuk janë njohës tjetër, të politikës, cilat janë të mirat e listave të hapura? Jo, listat e hapura i japin të drejtën zgjedhësit që të zgjedh emrin e deputetit që do të shonë në parlament. Gjithashtu ka dhe një garë brënda partisë, që është garë e shëndetshme. Nga ana tjetër, i heq monopolin kryetarit partisë që të vërtë parin, dytin, tretin, ashtu siç do ai. Një nga deficiencat më të mëdha të listave nga të cilat kam dalë edhe unë, se dhe unë deputet listash jam, nuk e mohoj, nuk do doja të isha më, por një nga deficiencat është që në vendet e para, 2, 3, 4, janë vënë element që ndoshta nuk do kishin marrë aq vota sa mund kisha marrë unë që isha numri 11, apo sa mund kishte marrë, le të themi, po marrë listën e LSI-s nga e cila unë kam dalë, Luan Rama që ishte numri 5. Nuk mendoj që Luan Rama ishte për numrin 5. Po pa tjetër, sepse në fund fundit se cili provon se çfarë vlerë ka në elektorat, duke garuar me një listë hapur, dhe kush merë më shumë vota... Pra shi parti më vete në një farë mënyrë. Kush merë më shumë vota, futet në parlamentë, shumë e thjeshtë. Shumica e vendeve demokratike që kanë sisteme proporcionale, si joni, në Evropë, kanë listat hapura, ose kanë sisteme mix hibride, si që është Danimarka, Suedia... Kush i ka frikë listat e hapura? Tre veta. Tre kryetarët e partive, shumë e thjeshtë. Tresh janë krevat që unë e them shpesh që rotullohen. Tre veta e kanë frikë. Nuk kam asnjë problem ta them, është Edi Rama, Lulzim Basha, Monika Kryemadhi. Ose në qofë se doni edhe më hapur, Edi Rama, Sali Berisha, Ilir Meta. Sepse ata kanë qënë babalaret e partive respektive. Ilir Meta ka qënë për hirtë vërtetës, u fut në grevurie kunder sistemit të 2008-ës, dhe që t'i japë Qezarit që a i takon Qezarit, edhe si president të shprehur pro listave të hapura. LSI nuk e kuptoj pëse nuk e dëgjon fjallën e themeluesit saj dhe nuk shprehet pro listave të hapura. Për doja duke të qartë që Basha i ka të merë listat e hapura. I ka të merë. Partia Demokratike së fund nga ma... Sepse ja, t'ju them qëfar do ndryshon të në parlament lista e hapur. Shumë pak veta e kuptojnë këtë. Për momentin, ju shini... Shohim kapim ligjin e djeshëm për lustracionin, për përjashtimin nga të gjitha detyrat dhe funksionet shtetërore, të gjitha tyre që kanë shërbyer para vitit 90 në sistemin komunist në detyra funksione publike apo bashkëpunëtor të sigurimit shtetit. Një propozim me iniciativë të zotit Murrizit, cilën unë e kam mbështetur, jam nga të parët që e kam mbështetur, pra për përjashtimin e të gjithë ish sigurimsave nga administrata shtetërore dhe nga funksionet publike. Grupi i Partisë Socialiste votojnë blok. Tani, unë ju garantoj, nëse deputetet e Partisë Socialiste do ishin votuar me listat hapura, të paktën 50% e ati grupi do kishe votuar pro kësa iniciative dje. Por frika se mos përjashtohen nga listat e... Tani, farë formë jetë një decentralizim të vendimarjes edhe të pushtetit. Je pavarësi deputetit për të votuar si pas konsciencës, por edhe si pas interesit e elektoratit që e votonë. Në fund të fundit, ai deputet do doj që të marri përsëri vota në zgjedhjet e ardhshme. Dhe është i detyruar që kur të shkojmë pas 4 vitesh tek elektorati, të shkojmë me disa premtime të mbajtura. Po si mbajtë premtime, nuk merr vota, shumë e thjeshtë. Pra, benefiti qytetarit është pikërisht ky, që të ketë mundësinë të ketë benefite të prekshme të menjëhershme. Patjetër, sepse dëgjoj, në fund të fundit ne nuk po kërkojmë ndonjë gjë të madhe, po kërkojmë diçka bazike. Me fjalë, për një vend antar të NATO-s dhe një vend që synon të antarësohet në Bashkimin Evropian, të diskutosh në 2020-ën të drejtën e votës së lirë dhe të barabartë dhe të diskutosh se si të mbrosh votën nga vjedhja dhe nga tjetërsimi, falë, po nuk jeni dakord që është kulmi i kulmit? Me fjalë, ky debat nuk duhet ekzistonte sot tek ne, duhet kishte ekzistuar në 91-shën, në 92-shën. Fatkesia e këtij kombi dhe kësaj politike është që edhe në 92-shën janë bërë zgjedhje më të mira dhe më cilësore se që janë bërë në 2017-ën. Dhe kjo është e turpshme dhe e papranueshme dhe unë refuzoj ta pranoj këtë. Dhe për këtë unë jam gati që të shkoj deri në fund kësaj kauze, edhe nëse rrezikoj të ardhmen time politike, edhe nëse e di që nesër nuk do jem kandidat për deputet ose deputet në parlamentin e ardhshëm, unë jam gati ta djeg të ardhmen time politike në favor të kësaj kauze, sepse besoj që në fund fundit nuk kemi në i vlerë tjetër përveç se faqes me cilën dalim në elektorat. Se cili të regon faqen dhe lëkurën e vetë. Unë kam vendosur që këtë kaos të aqoj dherin fund me atë dignitetin
modestin time, bashkë edhe me ata kolegët e tjerë të opozitës parlamentare që na ka bashkuar rrugtimi, fati, le të themi, në atë parlament. E kuptoj. Shpeshherë Shqipëria kalon në situata të vështira dhe në kriza shumë të thella që kryesisht e kanë origjinën nga politika, ajsa është parë nevojshme deri dhe tek ndërhyrja e ndërkombëtarëve për të zgjidhur këto situata. Se ne mes vetit e kemi të vështirë shumë të zgjidhim situata të tilla edhe kriza të tilla. Ju e mendoni që ndërhyrja e ndërkombëtarëve është e nevojshme për një vend edhe për një ndoshta mjedis, sikurse është parlamenti në Shqipëri? Ju e kapët momentin e gabuar të parlamentit, se duhet kishit kapur atë vjershën time dje që iku luja, erdhi kimi, do iki edhe kimi, do vi xhimi dhe pastaj qerimi do mbetet po pa drejtësi. Ndërkombëtarët është një terminologji fluktuative shumë e pa qartë, çdo të thotë ndërkombëtar. Kemi dy partnerë strategjikë, SBA-n dhe Bashkimin Evropian. Bashkimi Evropian përbëhet nga 28, 27, po një vënd po ikën, si që është Britania Madhe. Ata vetë mes njëri tjetërit janë një luft të papartë brëndshme. BE-ja është një luft të papartë me administrantën Trump. Kjo është natyra e demokracive përëndimore. Është betej e pandalur. Kështu që unë mendoj që... Po në në të vetë halët tona? Po pra, është turp që në 2020-ën ne përsëri shkojmë në dy rezidencash ambasadorësh për të zgjidhur një konflikt të brendshëm i cili nuk duhet ishte fare konflikt. Për më tepër u arrit një marrëveshje e cila për mua nuk arriti asgjë, nuk ndryshoi asgjë. Nuk ka asnjë lloj vlere juridike. Dhe unë këtu bashkohem edhe me kryeministrin Rama, pavarësisht se 99% të rasteve janë kategorikisht kundër çdo nisme që ai sjell ose çdo fjalë që ai thot parlament, por kur ai tha që është hera e fundit që kjo majorancë bën marrëveshje në dy rezidencash ambasadorësh, unë e përshëndes për guximin sepse ajo fotoja e turpshme e puthjes së dy ish ambasadorëve në 2016-ën, nuk e dija e mbani mend kur është votuar reforma në drejtësi nga 140 deputet dhe turpi tjetër, ngritja në këmbë e deputetëve dhe vështrimi lart drejt balkonit të dy ambasadorëve Lu dhe Vlautin dhe duartrokitja e deputetëve si sklevërit që duartrokisnin perandorin romak, un kam qenë në kabinet në atë kohë kryetarit kuvendit, isha në lozhën time në balkon kur e kam parë atë. Një lloj përulje. Më ka ardhur për të vjell. Më falni për shprehjen, po ka qenë e pështirë. Dhe besoj që edhe për shumë deputet që kanë qenë atje, prezent, ka qenë shumë e përshtirë si skenë, dhe unë nuk do doja kur që të shifja më një skenë të tilë, dhe jam i sigur që edhe ambasador aktual në Shqipëri nuk do donin më të ishin atë lloj pozite, sepse ajo tregon një lloj vasalizimi të sovranitetit të Shqipërisë ndaj disa ambasadorëve tuaj. Ambasadorët përfaqëson vendet e tyre, interesat e vendeve të tyre dhe marrëdhëniet bilaterale. Çështjet e brendshme ne duhet i zgjidhim brenda nesh dhe çështjet zgjidhen vetëm në parlament. Ka ardhur koha që brezi ynë të tregoj pak dinjitet dhe të zgjidhë çështjet brenda shtëpisë tonë. Dhe sa ndikon ambasadori si individ dhe sa ndikon ambasadori si institucion? Pra, mua më duket shumë, se këtu mbyren fushën e marrëveshjeve ndërkombëtare. Më duket shumë si qytetar kur shoh ndërhyrjen e ambasadorëve, më duken shumë personale këto ndërhyrje, më duken opinione, nuk më duken përfaqësi të opinionit të një shteti tjetër siç mund të jetë ai Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Atëre, ambasadorët në parim, un kam punuar vetëm në ministrit jashtëm dhe e njoh shumë mirë praktikën e ambasadorëve. Një ambasador shqiptar kur jep një deklaratë në lidhje me një çështje të caktuar, gjithmonë merr miratimin e kabinetit ministrit ose të drejtorisë përkatëse. Kuptohet që ambasadori i BE-s apo edhe ambasadorja e Shteteve Bashkuara kanë miratimin e Departamentit të Shtetit dhe të Komisionit Evropian për qëndrimet zyrtare që mbajnë. Por një ambasador si individ ka aq rëndësi sa i jep vendi pritës. Pra, një ambasador ka aq rëndësi sa i japim ne. Në qoftë se mediat nuk do i jepnin deklaratat e një ambasadori, ndoshta emri i atij ambasadori nuk do një fej fare. Ju po të shkoni në Francë. Vendin ja jep vetë vendin në këtë. Për shkak po të shkoni në Francë, të pyesni një francez, çfarë është Komisioni i Venecias, thotë absurd, thotë çfarë është ky? Ama 2.8 milion shqiptarë din çfarë është Komisioni i Venecias, është tmerr, një ndotje politizimi e paparë në popullsi.
shkon në Francë, pyet një parizien se kush është Jean-Claude Juncker, që ishte presidenti i Komisionit Evropian. Nuk e njeh, sinqerisht. Në Amerikë nuk njohin emrin e zëvendës presidentit. Nuk kanë lidhje, nuk janë kaq të politizuar. E shohin politikën një herë në 4 vjet, votojnë dhe presin rezultatet tek taksat. Kjo është mirë apo e keq që se nëntit, po, pasioni personal për politikën. Atëherë, do të thashë një rrëfim. Këtë mund ta lëm për një rrëfim një herë tjetër, po do doja vetëm një të fundit që ta lidha me muzikën. Kur flisni për opozitën parlamentare që jo po nuk jeni në një mendje etj. Ne jemi si 6 telat e një kitare, të cilët ka nevojë një herë të akordohen para se të biesh një akordi që tingëlloj bukur. Kështu që unë mendoj që ne në këto momente jemi në atë nivelin e akordimit final të telave. Derisa të harmonizohen gjithë melodia. Në shpresë e që dhe i bie këtyre telave tjetë njëri i mirë. Politika ka të reguar që dhe ditë këndoj hera herës. Faleminderit shumë që ishit me ne, ishte kënaqësi. Faleminderit edhe juve, edhe do shihemi sërish.